Nxënësit e klasës së parë, 2 dhe të 3 do të ulen në bankat shkollore, ndërsa të tjerët do të ndjekin mësimin online. Ky është propozimi i Komisionit për Sëmundje Infektive që duhet të miratohet nga ana e qeverisë. Megjithatë, prindërit janë të brengosur për shëndetin e fëmijëve të tyre, një pjesë janë për prezencë fizike, ndërsa të tjerët për mësim online. Dragi Zmianac nga ambasada e fëmijëve me gjashi, në emisionin e Uklik, deklaroi se gjendja me koronavirusin ka ndikuar në mënyrë negative ndaj zhvillimit psikofizik të fëmijëve. Vërejmë ndryshime negative në zhvillimin psikik të fëmijët, vetmi, largim, depresion. Sigurisht, këtu mungon komponenti edukimit për shkak se arsimi nuk është vetëm arsim, por nevojitet edhe komponenti edukues, gjë që shumë vështirë mund të bëhet me mësim nga distanca. Mungon kontakti fizik i shërbimeve psikosociale pedagogike në punën me fëmijët. Nga ana tjetër, kryetari i Sindikatës për Arsim, Shkencë e Kulturë, Jakim Nedelkov, thotë se nuk janë konsultuar fare për sjelljen e protokolleve në shkollat dhe fillimin e vitit shkollor. Për fat të keq, mund të them se ne si përfaqësues relevant i mësuesve, përkatësisht i të punësuarve në shkolla, nuk jemi të kyçur në komisionin ose në grupin e punës apo organizatës që do të jepnin këshilla, si më lehtë të zbatohet rekomandimi i Ministrisë së Shëndetësisë, përkatësisht i Ministrisë së Arsimit. Viti shkollor nuk do të fillojë më 1 shtator për shkak se për prezencë fizike në shkolla do të nevojitet ndryshime ligjore, ndërsa ende nuk kemi një kuvant.